10 piktorë të njohur të artit famor shqiptar janë bërë bashkë në një ekspozitë dedikuar peisazhit. Punimet e tyre janë përzgjedhur nga një juri profesionale me qëllim nxjerrjen në pa të bukurive të vendit tonë përmes ndjeshmërisë të panelave. Pas ballafaqimit të bukurive të Shqipërisë në katër stinat, perceptuar me ngjyra të ndryshme të artistëve, juria ka zgjedhur dhe një fitues, i cili është piktori i njohur shqiptar Wilson Kilica. Sipas Buron Kacelit, filozofia e pikturës së Kilicës është e qartë dhe e thjeshtë. Ajo qëndron larg skemave të stisura dhe moderne sezonale. Ishte juria vendosi për të dhënë shpinën e parë me këtë vepër piktorit mirënjohur Wilson Kilica për vlerat që paraqet kjo vepër. Është një sintezë e peizazhit të Shqipërisë mesme. Edhe me mjetet tepër të këndshme të kursyme, me një zgjedhje grafike shumë artistike. Është një pikturë në vazhdim e krimtarisë së Wilsonit, tipike për Wilsonin, njihet që është puna e Wilsonit, por në këtë rast me një eksperiencë në moshë 82-83 vjeçare, siç është ai. Këtu na vjen me mjetet tepër të kursyme, por që flet shumë qartë, në mënyrë lakonike, na përçon ndjesinë e peizazhit natyrës tonë. Ky ballafaqim artistik i piktorëve bëhet prej 8 vitesh, por organizatorët mendojnë dashtrim më gjerë. Kemi një synim duke parë që shtohen gjithnjë më shumë artistët pjesëmarrës, pse mos ta bëjmë edhe jashtë kufive të Shqipërisë politike, duke përfshirë gjithë trevat shqiptare në Ballkan, po pse jo edhe shqiptarë në diasporë. E veçanta e kësaj ekspozite është edhe gërshetimi i brezave. Çdo stinë sjell ato ka tiparet e veta. Edhe këtu shohim vjesht. Këtu ka vjesht, ka dhe dimër me borë, natyra jonë është e mrekullueshme, shumë e bukur. Edhe ne kemi një traditë të mirë në ndërtim të peizazhit. Duke filluar me Mijën, Kacelin e të tjerë, me Hasan Albanin që e kemi këtu prezent sot që ka përpara ekspozitën, që janë të një brezi më të kalu. Është një traditë mjaft pozitive që po ndiqet. Gjuha piktorike e këtyre punimeve është e bukur, e thjeshtë, e krejtësisht e veçantë nga tabloja në tablo.